Mirëmbrëma, sot do të flasim për mediat, më konkretisht për mediat online. Për këtë fenomen të ri që është bërë shumë i përhapur edhe në Shqipëri. Shqipëria natyrisht është pjesë e botës, epoka e internetit, siç ka mbritur kudo, ka mbritur edhe në Shqipëri. Dikur burimi kryesor i informacionit në Shqipëri kanë qenë gazetat. Më vonë, gjithmonë sipas trendit të kohës, televizioni. Në vitet 90 mania ishte të kishim sa më shumë kanale televizive shqiptare dhe të huaja për të informuar, sepse ishim të lodhur me RTS-n e kohës komunizmit. Pastaj filluan dhe gazetat të shtohen dhe revistat madje kemi pasur për një farë periude, por në vitin 2000 interneti fillon të bëhet masiv dhe njerëzit fillojnë të ndjekin lajme edhe përmes internetit. Deri vonë ne i ndiqnim lajmet duke i kërkuar vet, duke shkuar në adresa të caktuara. Ne ndiqnim faqe web të gazetave, të televizionave apo edhe të portaleve që filluan si fenomeni më vonshëm, duke i kërkuar ne, duke mos ta drejtuar kush. Por me lindjen e rrjeteve sociale ka ndryshuar kryekput marrëdhënia e njerëzve me mediat online, sepse tashmë ne e marrim sugjerimin përmes një algoritmi të Facebookut apo të YouTube-it. Ne nuk shkojmë më të shkruajmë adresën dhe të kërkojmë faqen e një gazete, një televizioni apo një portali. Në këtë kuptim, sot është Facebook, YouTube apo dhe Google ata që na orientojnë, ata janë shpërndarësit e vërtet të medias, ato janë platformat që na japin paketën që duan ata. E këtu shtrohen disa pyetje. A ka ndikim kjo në demokracinë shqiptare? A ka ndikim në sovranitetin kombëtar? Më në fund mund të themi edhe këtë tjetrën, që mediat online janë edhe përfituese fondesh përmes reklamës. Madje ka një studim që provon se në Shqipëri, pra nga Shqipëria drejt rrjeteve të Google, që siç e dini është edhe pronar i YouTube apo dhe të Facebook, këtyre gigantëve të medias online shkojnë rreth 50 deri në 60 milion euro në vit me reklama. E megjithatë, të gjitha këto kompani nuk janë të përgjegjshme përpara ligjit shqiptar, përpara të drejtës shqiptare, përpara publikut shqiptar. Nuk kanë zyrë përfaqësimi, nuk kanë licencë, nuk paguajnë taksa. Për këtë do të flas tani me një panel shumë të zgjedhur, me njerëz me shumë përvojë në media, me media online, po dhe që janë dy qytetarë të shqetësuar për lirinë e medias, për transparencën e medias. Enton Abilekaj, drejtuesi i portalit dosja.pikal. Faleminderit. Mersi. Dhe Coloreto Cukali, një ekspert, po dhe gjithashtu person i angazhuar në vetë organizimin e medias online, do na sqarosh më vonë, besoj cila është iniciativa që ke prej vitesh që mundohesh të krijosh në Shqipëri. A mund të heqë vetës atë cilën njollën e ekspertit, lutem? Pa tjetër që mund të heqë. Se një vëndë që janë, ku janë gjithë ekspert, nuk e ndjetin një më shumë. Cilin etiketin të duash? Cilit pëlqen më shumë? Jam një qytetar i shqetësuar, siç theti. Po edhe krijues. Përpiqem. Përpiqem. Okay. Atëherë, me që ndaluam me ty. Dy fjalë, pse ka lindur nevoja që të organizohet media online, të ketë strukturat e veta? Ky vetrregullim është një proces që duhet zgjidhë problemet etike të medias. Pra, në momentin kur media fillon të shkelë etikën, duhet të ketë një institucion i cili të marrë përsi për të gjykojë shkeljet, edhe të jap disa direktiva apo këshillime në disa vende të botës edhe dënime. Cilat shkelje? Dhe qëllimi, ka shumë ne ngatrojmë shpesh shpifjen me etikën apo gjëvënjen me etikën. Shkelja e etikës, gjëja më banale që ndodh në Shqipëri, është që për të nxjerrë lajmin e parë, emri tënd i vën foton e parë që gjejnë. Pra futen Facebook, mund të ketë ku diun. Vetëm Artan Hoxha, vetëm nëpër televizion Artan Hoxha kemi disa. Për shembull, imagjino se Artan Hoxha ka Shqipëria, po të jetë një, është një aksident i Artan Hoxhës, ta marrin dhe vend të parë Artan Hoxhë që u del në foto, që nuk është personi, po themi viktima. Për shembull, ky është rasti kur ka dy shkelje, e parë vën foto gabuar dhe i bie pra cënohet dikush, privatësia dikujt, dhe tjetra është që thuhet emri i personit kur ka ndodhur një para se ta marrë vesh familja. Shumica familjeve shqiptare merr vesh që ndodhi një aksident dhe i ka vdekur një familjar e merr vesh nga këto lajmet me titra. Këto janë shkelje shumë banale, por dëmi që i sjellin një individ asaj familjes për shembull që para se të shkojë policia apo spitali apo morgu që ta marrin telefon dhe të thotë ka një problem, ka ndodhur diçka me një familjarin tuaj, e marrin vesh mandatet nga mediat. Kurse gjovënja dhe shpifja është diçka tjetër që s'ka të bëjë me etikën, duhet të angazhohet prokuroria me gjovënjen, që është një problem i përhapur goxha në media shqiptare. Nuk mund merret vetë rregullimi, po vetë rregullimi për këtë ka lindur, për të rregulluar këto çështje të etikës dhe për të mos e lënë shtetit në dorë. Pra mos krijuar, për të mos krijuar një polici morali nga ana e shtetit. Ka pasur... modeli që është model nordik, pra vjen nga veriu i Europës. Mendojnë që mediat vetë
mund të organizohen, bëhen bashkë, zgjedhin ata një bord etike tek i cili ata kanë besim. Dhe kur ky bord etike thotë që ka shkelje apo s'ka shkelje në varësi të ankesave, mediat janë detyruar të zbatojnë sepse është një bord që kanë zgjedhur vetë. Pra nuk është AMA apo ku diun çfarë do institucioni që një kryeministër do donte të përdorte për të ndrequr mediat. Para pak ditësh është rikthyer për diskutim ideja që shteti të kontrollojë mediat online për të parandaluar lajmet e rreme, thyerjet, shpifjet. Unë mendoj që janë nuk e di si nuk lodhen një herë. Pra dhe si nuk zënë mend. Pra Europa ka bërë të qartë që ky model nuk shkon, nuk kanë për ta toleruar ndonjëherë. Dhe unë mendoj që një nga arsyet pse duan ta hedhin problemin tek mediat është sepse nuk duan mbajnë përgjegjësi personale. E para u ngutën, me sa mbaj mend ishte rasti një zonje që vrau vetën atë diçka atje. E para u ngutën politikanët për t'i vënë përpara se dilin edhe po themi versioni zyrtar i ekspertizës se çfarë kishte ndodhur, më njëherë vrapuan për t'i dhënë ata një drejtim që ndodhi kjo gjë edhe për këtë shkak. E dyta menduan që kjo është një mënyrë e mirë për të hequr përgjegjësi pak nga vetja. Sepse pastaj siç e kuptova unë Anton Mëndrej, nëse se kam kuptuar mirë, problemi ishte edhe pak dhunë familjare, kishte disa probleme të tjera, pra dhe mbi të gjitha kjo dhuna në internet nuk është problem i mediave, pra dhuna në rrjetet sociale. Ky është problem shtetëror. Më thuaj ti, nëse ti për shembull të vinë kërcënime për vdekje në Instagram, do thotë ne do të vrasim, do të bëjmë këtë, do të rrëmbim. Ku, më thuaj, di një vendi ku do shkosh të ankohesh? Dhe a mendon ti që ka njëri përgjegjës apo një institucion përgjegjës në Shqipëri që ta zgjidhë këtë problem? Sot pra, kjo është një problem se Instagrami apo Meta, që është kompania i takon qeverisë shqiptare që ta zgjidhë këtë problem. Pra qeveria shqiptare ka gjithë instrumentat që të hyjnë komunikim me Facebookun, me Metën, me Instagramin dhe mund të marrë gjithë informacionin që do. Pra, ndërton një marrëdhënie dhe merr informacionin. Dhe prokuroria shqiptare duhet të ketë instrumente të krimit kibernetik. Ku mund të hyjnë dhe gjithë këto dhuna? Ndërkohë që dhuna në fillon që në parlamente, aty frymëzohet gjithë publiku. Dhuna në TikTok është një gjë e pa imagjinueshme. Ata që nuk kanë TikTok nuk mund ta imagjinojnë se çfarë dhune ka, çfarë gjuhë dhune. Pra njerëzit më të famshëm TikTokut shqiptar janë njerëz që gjithkohon vetëm shajin dhunë njëri tjetrit. Do kalojm tek mediat te rrjetet sociale, po duat të flasim pak për panoramën mediatike shqiptare. Do të them që është për të kthyer tek këta komentuesit që kërkonin një ligj për mediat, ata duhet të merren me institucionet e tyre të policisë, brenda policisë duhet të ketë një institucion që merret me dhunën në rrjetet sociale. Pra krimi kibernetik duhet fuqizohet. Me sa di unë është një zyrë nuk qofshë e gabuar me 3-4 vjet që për çdo rast që ti shkon dhe ankohesh, thonë, s'kemi qatë i bëjmë. Anton, unë jam i bindur që ambicet e tua profesionale kanë qenë ato që të shtynë që të krijosh portalin dosja.pikal. Po ndërko, realiteti kanë ndryshuar shumë t'i ke vite që meresh me dosja.pikal dhe roli i Facebookut kanë ndryshuar. Në të shjallë cilja ka qenë përvoja jote dhe qëfar kanë ndryshuar në këto vite që ti drejton portalin? Unë problemi është që ti e the për më parë. Tani njerëzit e zgjedhin, nuk e zgjedhin më, nuk e kërkojnë më atë që duan, por u vjen e gatshme. Dhe duke u ardhur e gatshme, harojnë të kërkojnë. Duke u ardhur e gatshme, nuk e vendos më askush, as qirësia, as saktësia se kush do të shkojë te publiku, po e vendos algoritmi i Facebookut, i Googleit e tjerë e tjerë. Dhe ai që është më i fort në njohjen e këtyre lojrave të Facebookut dhe të Googleit, dhe Instagramit e tjera tjera, a i është më shpërndajat më shumë, që mund të jetë dizinformus. Dhe dizinformimi në rrjetet sociale është në një nivel shumë të lartë. Këtë problem hasim ne me Facebookun dhe me këto, ne kemi, duke pasur, duke qenë se jemi një media e pavarur, oponente me qeverinë. Përplasja jo në rrjetet sociale, dhe jo vetëm, po në rrjetet sociale është një përplasje që kemi humbur totalisht, shkon në favor të atyre. Pra ata bëjnë raportime, bëjnë kërkesa për bllokime, tjera, tjera, dhe ne nuk kemi ku të ankohemi. Mendoj, dyshoj, por besoj që kjo është, që arsyeja pse qeveria jonë nuk bën një marveshje me Facebookun dhe me gjithë kompanitë që kanë Meta, Google, tjera, tjera, Alphabet, që i kanë këto në vërsi, është pikrisht kjo, që ata të kenë një mundësi kontakti ekskluzive në përmjet parave, njerëzve që kanë pajtuar e të tjerë, dhe ne mos kemi asiloj kontakti.
pra në qëllë, se pra, përshpa një teori konspiracioni. Jo, ka një konspiracion mbi disë qeveris dhe kompanive të mëdha. Ka një politikë të qeveris. Politika, jo. Qeveria në përmjet kompanive të regjistruara jashtë Shqipërisë. Ose Rama është mburur, në kanë zirën fotografinë në Rama Facebook. Rama i takon rastësisht, po me kompani, me kompani të regjistruara jashtë Shqipërisë, të cilat ne si paguajmë tot, se unë më marr një kompani gjermane ose irlandeze për Facebookun për shkakun, të madhe, dhe i them asaj më kontaktova Facebookun, mbaj marrëdhënien time me Facebookun, po unë nuk e paguaj dot. Ndërsa qeveria nëpërmjet burimeve okulte dhe pajtimeve okulte mund t'i paguaj dhe nëpërmjet atyre kompanive na bllokon të gjithë neve. Pra, me fjalët kyçe që zgjedhin, ne mund ti mund të bësh një status me emrin ku është Edi Rama, emri Edi Ramës dhe në Facebook dhe nuk të shpërndahet. A ka shifra dosja.pikal për frekuentimin e faqes? Si ka qenë më përpara dhe si është sot në sajt të Facebookut? Ne në dy vitet e para kemi qenë në sigurisht përndashe kryesisht nga Facebooku, kemi qenë në 4 portalet më të ndjekur në Shqipëri. Dhe për këtyre në shifra, sa vizita kishit? Kishim 120.000 vizitorë në ditë. Në ditë? Po. Po. Dhe sa është sot fal Facebookut pra? Sot jemi të 50-60.000 në ditë, sepse në përshkak të Facebookut të kemi, kryesisht të kemi nga burimet tjera dhe më pak shumë pak në Facebook. Dhe kjo tani me siguri redukton edhe të ardhurat nga reklama, sepse ai që ju sponsorizon thotë keni më pak shikime. Ne Facebookun e kemi pas një periudhë shumë të shkurtër derisa filloi pandemia, sepse kur filloi pandemia ata janë ndërprerë përgjysmuan dhe stafin. Dhe vendet si ne ata i trajtojnë si duan, se nuk kanë asnjë kontroll. Jo, nuk flasë vetëm për Facebookun, jo, nëse un jam një biznesmen shqiptar të duat reklamoj, marrë dhëna. Dhe kur marr vesh ju keni gjysmën e audiencës, në përgjithësi nuk funksionon kështu me biznesin shqiptar. Biznesi shqiptar nuk paguan aty ku shej që ka audiencë. Biznesi shqiptar paguan atje ku ka njohje ose atje ku i vjet gjob. Biznesi shqiptar thot bile që unë nuk po të hap ty reklamën, se po ta dashtu të shohin të tjerët dhe më kërkojnë. Biznesi shqiptar në përgjithësi nuk punon për gazetarin cilësore. Biznesi shqiptar ushqen pikërisht to që shkatrojnë gazetarin. Këto portale që vënë gjoba, që dezinformojnë. Portale juaj është jo, regjistruar shqiptar, në organet shqiptare? Po, jemi të regjistruar në organet shqiptare. Edhe në organet tatimore? Jemi të regjistruar në gjithë organet për dhe paguani dhe taksa. Iniciativën e reporterëve pa kufi për gazetarinë e besueshme. Ndërkohë, keni konkurrencë me portale të paregjistruar që nuk paguajnë asnjë qindark taksa në Shqipëri? Po me shumica e portaleve. Punojnë zez me gjithë stafin. Shumica e portaleve janë të paregjistruar. Shumica dërmuese e portaleve. Konkurrencën e kemi me ata. E kemi edhe me këta që janë të regjistruar, që janë që shpërndahen më shumë për shkak se nuk sulmohen në Facebook dhe nuk janë më të pranueshëm në algoritmin e Facebookut, ata shkojnë shumë mirë sepse nuk kanë asnjë raportim, asnjë sulm. Nëse dosja.pikal shpif kundër meje, mund ta gjejmë të drejtën në gjykatë? Mund ta padisë dosjen? Po, po, ne kemi padisë të duash, kemi pasur, kemi trajtuar në gjykatë. Pra ju keni një adresë dhe gjykata shqiptare ka autoritet mbi ju. Po, po, ne kemi pasur raste të tilla. Si bëhet me gjithë ato portale që s'kan adresë? Që s'kan emër pronari, emër kryeredaktori? Shiko, portalet që nuk kanë adresë mund mos e kenë në portal, por nëse ai merr reklama, pra nëse ti shef një reklamë. Po mund të jetë regjistruar jashtë Shqipërisë. Edhe po të jetë regjistruar jashtë Shqipërisë, është diçka e gjetshme. Pra nëse ka marr reklama dhe i merr përmes bankës, do thotë është regjistruar si biznes. Se këtu si në Shqipëri, se jashtë, nuk ka rëndësi, është i regjistruar diku, pra mund gjendet. Nëse gjykata shqiptare përton, po të gjej se kush është mbrapa një, edhe pse nuk del emri në website, kjo është problemi i gjykatës. Por nuk mendoj që ka sot në internet diçka, interneti nuk është një pyll ku ti fshihesh dot. Është dark webi që është tjetër gjë, po interneti që ne përdorim dhe njohim është një vend ku të gjithë pyjet, çdo dru është i numëruar. Pra po futen në internet, është dikush që dikush je, ku po futesh? Po i di ku po futesh gjithë apo. Tash është çështja. Google i di edhe çfarë filmi ka parë në Netflix. Është çështje praktike e gjykatës shqiptare, nëse i intereson apo ka vullnetin për të ndjekur dikëm. Kujtohet para disa ka pak vjet, gjatë tërmetit duket, qeveria shqiptare vendosi të gjente kush ishte mbrapa jeta ushqev, që ishin deri diku anonim dhe brenda gjysmëore u nxorri dhe emrat pronarëve, don ato të çunave që drejtonin. Pra, po të doi dikush, edhe në Shqipëri gjen kush është kush. Po, po, jo që kishte faqe web të regjistruar në Shqipëri me domen shqiptar. Edhe me domen huaj është kollaj e gjetshme, sepse nëse merr reklama nga biznes shqiptar,
Ajo reklama shkon nga banka në një bank tjetër, shkon në emër të dikujt, pra të regjistruar. Nuk është kolla e të shmangesh, në qofë se je, pra transakcioni ekonomik, real, ndodh përveç bankave, është gjithçka regjistruar. Ka portale që Antoni e di, të cilët nuk marrin reklama, i fusin, pra paguën në dorë, nga kush e si, po këtu pasaj vim të pjesë evazionit fiskal dhe duhet këtë një instrument tjetër që të meret me... është një biznes që bën evazion fiskal. Ju besoj e dini të dy që Facebook, Google dhe të tjerët në Amerikë justifikohen me seksionin 230, që është një paragraf ligji për komunikimet elektronike dhe të internetit i viteve 90, dhe ata pretendojnë që ne jemi platforma, ne nuk jemi transmetues, nuk jemi botues, pra ne nuk prodhojmë lajme, po vetëm riprodhojmë dhe kështu që ne nuk kemi përgjegjësi. Kjo po ndryshon. Po, aktualisht që flasim, ti nuk e pa ditë dot as Facebookun, as Google-in, as YouTube-in. Për përmbajtjen. Po, sepse ata thonë përmbajtja nuk është e jona. Ti nuk, jo, në Shqipëri ti nuk i pa ditë dot, ata nuk kanë asnjë profesi. Jo, as në botë. Jo, jo, po flas për botë tani. Në Europë situata 230 vlen në Amerikë. Në Europë situata ka ndryshuar. Parlamenti Evropian miratoi disa anë që është Digital Services Act, që besoj do hyjë, mendoj këtë vit në fuqi në përvendet e Europës. Ku tashmë është gjithçka precizuar. Ata konsiderohen përgjegjës për gjithçka që ndodh brenda po themi sinorit të tyre. Platformat kanë përgjegjësi edhe ekonomike, edhe për reklamat, edhe për censurën, edhe për lajmet e re, pra bajnë përgjegjësi si një media vërtet. Fal ti dokumenti, të cilin unë mendoj që Shqipëria duhet ta konsultojë patjetër dhe adoptojë patjetër, nëse dikush ka një vullnet politik për të drejtuar diçka në këtë vend. Është një dokument shumë i mirë. Sa shqetësim është disinformimi, misinformimi dhe malinformimi. Më falë që po përdor këto terma, po këto terma përdor sot. Bota na kanë shpikur tre terma të veçantë. Shqetësimi më i madh, mendoj unë, është pikërisht kjo. Që kompanitë më dha janë botuesit e vërtet. Botuesit e vërtet të lajmeve janë kompanitë më dha. Ne mund të prodhojmë lajme. Por nëse Google-i, Facebook-u, Instagram-i, TikTok-u, YouTube-i nuk na i publikojnë, atëherë ne s'kemi ku i publikojmë lajmet sot. Apo jo. Se edhe printimi nuk ekziston më dhe s'ka shpërndarje. Pra këta nuk janë thjesht shpërndarësit, këta janë botuesit e lajmeve. Këta lajmi del në dritë në momentin që këta e pranojnë lajmin. Dhe mbi këtë bazë është bërë edhe kjo ligji që përmendi Kororeto. Këta janë botuesit e vërtet. Dhe nëse nuk kontrollohen këta, as disinformimi, as misinformimi dhe as malinformimi nuk kontrollohen dot. Këta janë problemi. Këta zgjedhin kë do shpërndajnë dhe kë nuk do shpërndajnë, dhe këta duhet mbajnë përgjegjësin për shpërndarje. Në qoftë se marrin dhe të ardhurat, siç i marrin të ardhurat. Kështu që neve nuk mund të kontrollojmë asgjë, as qeveria, as kush, në qoftë se nuk bëhet një marrëveshje me këta, që këta të plotësojnë kushtet dhe pastaj të binden ligjeve vendase, që është ligji praktikisht që ne do përdorim ligjin e Bashkimit Evropian. Problemi është te ne, te qeveria jonë në rrugë parë. Ne themi pse na i bën Facebooku, jo. Facebooku nuk paguon taksa, bën evazion fiskal në Shqipëri. Po është faji Facebookut kë? Jo. Jo, padyshim jo. Facebooku mund të hedhë përmbajtje çfarë duash ti. Është faji Facebookut? Jo, nuk është faji Facebookut. Është faji qeverisë që nuk e kontrollon territorin e vet, ky është territor online. Po si ka mundësi që asnjë parti opozitare nuk ka kurrë fare shqetësimi për bllokimin e informacionit, për kanalizimin ashtu siç do Facebooku apo Google. E para njëherë duhet që të nxjishin, që të kemi një të zyrtarizohen, do të ligjërohen, sepse janë pa ligjshëm në Shqipëri. Ata duhet të ligjërohen duke bërë një marrëveshje dhe duke bindur ligjeve vendase. Që është e para. Ndryshe, nëse ata ligjërohen, çfarë mund të bëjë qeveria shqiptare? Pasi ligjërohen, ata vazhdojnë, do bëjmë të që bëjmë, do pajtojmë kompanitë huaja dhe do punojmë me ato kompanitë huaja që të kush fiton betejën, O kur të fitoj. Po them Facebook. Po them Facebook thot nuk dua marrveshje me qeverinë shqiptare. Nuk do pranohet të jetë në Shqipëri. Atëherë duhet bllokohet. Do bllokohet sigurisht. Okej. Ka vende që kanë bllokuar Facebookun. Po ka vende drejtën e kemi përderisa nuk respekton ligjin. Në vende si Turqia është Twitter i vetëm s'ka Facebook. Pra, janë të ndaluara në momentin që do bëjnë kontratën sipas do i binë ligjeve të shtetit ku janë, aty do shtrohen etiketet dhe kjo është logjike, nuk ka asgjë. Ne mund të themi që ky nuk është shtet demokratik. Por ama që në një shtet diktatorial do i bindesh rregullave të shtetit nëse do të bësh biznesin, apo jo. Për lirinë të flasim ndryshe. Në rastin e Australisë para disa viteve që vendosi pikërisht përndarjen e reklamave, pra qeveria australiane konsideroi që nëse Facebooku merr reklamën në faqen e vet,
po themi në faqen e dosjes, në rastin marrim një shembull. Ato reklame nuk i përkasin vetëm Facebook-ut, përkasin dhe medias që boton aty, që publikon aty. Po. Dhe i kërkoi Facebook-ut që të ndante me mediat fitimet e veta. Po ka një konflikt të tillë edhe me Kanadën aktualisht, edhe Facebook-u po mundohet të luajë fort. Dhe Australia e bllokoi praktikisht, thot, që ndroi Kanada nuk i publikoi më lajmet e mediave kanadeze. Që ndroi disa ditë në Australi që ndroi pati një bllokadë disa ditore derisa u zgjidh. Unë besoj që u zgjidhet sepse vende si Australia dhe Kanada janë vende të mëdha, të cilat Zuckerbergu nuk do që t'i humbasi. Si treg them. Kështu që unë besoj që i mundur është Zuckerbergu. Rasti i Europës, ku gjithë Europa u bë bashkë dhe i vuri, i tha ti do bësh këtë që themi ne, ti nuk mund sillesh më sikur është prona jote. Është i mundur Zuckerberg the? Është i mundur. Të kujtoj pak që Europa nuk ka fituar dot me Bill Gates kur ka pasur një problem të ngjashëm me monopolin e Windowsit. Nuk është e njëjta gjë. Rasti DSA-ja që të përmenda është praktikisht një ligj që e stabilizon financiarisht marrëdhënie me Facebook-un. Jo vetëm edhe etikisht e tjera të tjera. Ai Facebook-u është i detyruar, në rast po themi, nëse Shqipëria do ishte pjesë e BE-s, Facebook-u është i detyruar që ndërtojë marrëdhënie me shtetin shqiptar nga ky ligj. Dhe është i detyruar që të mos marrë një shoqar shqiptare për të bërë verifikim të lajmeve, por të marrë disa, pra ta diversifikojë. Pra ka një mënyrë për ta demokratizuar edhe kontrollin etik të asaj që ndodh brenda Facebook-ut. Dhe DSA-ja i mundson gjithë këto gjëra. Që unë shpresoj që nëse sa më shumë i afrohemi Evropës, ndoshta aq më shumë dhe ne do mund të përfitojmë nga ky. Ne do të futemi në kuadrin BE-s, se ne nuk mund ta bëjmë vetëm këtë gjë, sepse nuk është tregi, nuk është tregi lakmushëm nga Facebooku ky që i bën rregullat tona. Ne këtë mund ta bëjmë vetëm në kuadrin BE-s. Po dhe Shqipëria nuk i ndodh ndonjë hatan nëse bllokon Facebookun. Do të bllokon TikTokun, bllokon në një tjetër. Është tjetër gjë, po ose do e bllokojmë ose dhe s'do kemi më Facebook në Shqipëri, ose do bëjmë në kuadrin të Bashkimit Evropian. Që është më lehtë akoma dhe shumë e thjeshtë. Dhe do zbatohet një datë rregullës, ka asnjë gjë të keqe. Nëse rasti Microsoftit pati një betejë, dhe edhe në Amerikë, edhe në Europë, dhe u detyrua Microsoftit të ndante kompanitë, dhe nuk e zbatimin e ligjit antitrust. Ka paguar vetëm një gjop. Zbatoi ligjin antitrust, ndau kompanitë. Në Amerikë ndau të paktën. Kështu që cila kompani ndau? Tani nuk mund Microsoft ndau. Problemi në fund viteve 90 ishte që Microsoft prodhonte sistemin operativ Windows, dhe nuk u jepte sekretet e platformës përdoruesve të, krijuesve të programeve të tjera. Pra, ti blie sistemin operativ edhe mund të përdorje ta zëm Netscape Navigator si browser për internetin, po ndërkohë ai kishte të para instaluar Internet Explorerin. Microsoft nuk tregonte sekrete të mënyrës së ndërtimit dhe të funksionimit të Windowsit, gjë që bënte që Internet Explorer funksiononte më shpejt se sa Netscape Navigator. Mendoj që kjo është ndarja. U nda Internet Explorer nga Windows, me sa mbaj mend. Sot bota është plot me monopole. Me monopole. Sot Apple ka njërin nga monopolet dhe nuk shqetësohet askush. Kjo është shumë e vërtetë. Mbi 50% monopolet e celularëve në botë janë Apple. Monopolet janë një problem. Ajo që po thua ti ka një të vërtetë aty që shtetet shpesh lëvizin ngadalë. Shumë ngadalëse teknologjia. Për shembull, reagimi për atë që ndodh në internet erdhi shumë vonë. Nga kjo zonë mend dhe rasti i rrjeteve sociale, unë mendoj që reagimi është goxha i shpejtë për t'i rregulluar. Se mund vonojë. Pra shtetet në përgjithësi vonojnë për ta perceptuar çfarë po ndodh. Në rastin e rrjeteve sociale nuk është si rasti i Microsoftit, unë mendoj që është duket se është shumë i vonuar. Çdo shtet në raport me Facebook. Nëse do mlejosh të kthehem tek diçka që tha Antoni në fillim që është shumë gjë më rëndësishme mendoj për Shqipërinë, po për shumë vende tjera. Që është lexuesi dembel. Pra, nëse dikur ti ishe detyruar të shkoje dhe ta kërkoje lajmin, të gërmoje dhe të gjeje ku të pëlqen ty të informosh, sot ti rri edhe pret të rrjedhin lajmet e këty, të vinë feed-i jot në faqen tënde. Kjo prodhon njerëz dembel në informim, njerëz që nuk kërkojnë më, pra marrin vetëm atë që u jepet. Unë kam takuar njerëz që nuk e dinin që jashtë Facebook-ut ka internet tjetër. Pra mendojnë që interneti dhe Facebook-u janë e njëjta gjë. Sepse gjëja parë që kishin bërë njëtë, ishin futur në Facebook dhe nuk ishin dalë jashtë Facebook-ut për të eksploruar në botën e faqeve të internetit etj etj. Kështu që dhe ky dembelek është ky dembelizëm është dembelizëm mendor, është dembelizëm politik, sepse këta njerëz janë dembel edhe në mënyrën si votojnë, edhe në mënyrën si gjykojnë veten vet dhe jetën edhe shoqërinë. Dhe është, po them, është drama e më madhe një shoqërie, është të ketë një shumicën e popullsisë ta ketë dembel të informacionit.
pra njerëz që nuk e kërkojnë të vërtetën, nuk gërmojnë. Mjaftohen me këtë që jep partia, sepse analfabet politik. De facto informacioni dhe në internet për fat keq në këto rrjete sociale kontrollohet nga pushteti. Nuk e na. Jo, do kërkojnë ndjesë, do bëjmë një ndërprerje publicitare, do të rikthehemi shumë shpejt. Publicitet dhe rikthehemi në studio.